Nën anksin e garantimit të aritmetikës së cilësua parlamentare që kërkohet nga një ligjvënje e tillë. Në tentativë bashkëpunimesh fluide, kësaj reforme i faturohen së fundmi edhe elemente të spikatura klienteliste dhe elektorale. Dëshirojmë të drejtohemi edhe publikisht në veçanti kryeministrit Rama, që të mos e privoj këtë reformë madhore dhe strategjike nga parimësia, standardet, serioziteti dhe frima europiane. Një zhvillim i tillë do ta bënte këtë reformë për Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe ata që përfaqëson jo vetëm të pavotueshme, por edhe të pa pranueshme.